Sazani, një masë e vogël shkëmbore në mes të Adriatikut, kohët e fundit është bërë i njohur si Ishulli Trump, një copë toke që qeveria shqiptare po përgatitet t'ia japë Jared Kushner për zhvillimin e turizmit. Në të njëjtën kohë, dhëndri i presidentit amerikan po planifikon njëkohësisht një kullë Trump në qendër të Beogradit, duke provokuar reagime të forta si në Serbi ashtu edhe në Shqipëri. Siç raporton francezja Le Point, në homazhin e saj të gjerë, Sazani duket si parajsë në sipërfaqe, një xhevahir i vogël në Adriatik, një mbretëri gjarprinjsh, kërkalecash, zogjsh dhe, siç thonë, madje edhe disa arinjsh që gjejnë strehë në bimësi natyrore të livandosur dhe pishave 300 vjeçare. Në verë, disa varka transportojnë turistë nga Vlora fqinje për një not dyorësh në një plazh të madh përpara se të shkojnë në shpellën e Haxhi Aliut, piratit të shekullit të 17, i cili sipas legjendës fshehu atje arka me monedha ari. Ishulli është bërë gjithashtu një strehë për breshkat e detit. Për 60 vjet Sazani ishte një bazë ushtarake sekrete, nga e cila sot kanë mbetur vetëm mitralozë të shkatërruar dhe mijëra mina. Enver Hoxha ishte thellësisht dyshues, diktatori komunist që sundoi Shqipërinë për gati katër dekada, i frikësohej një zbarkimi nga italianët, jugosllavët, amerikanët dhe madje edhe rusët. Pas rënies së regjimit në fillim të viteve 90, Sazani u bë toka e askujt, ishulli i fundit i pabanuar në Adriatik. Dashuria e Ivankës për Sazanin, ushqimet e detit dhe Rama. Lidhja e dashurisë së Ivanka Trumpit dhe bashkëshortit të saj Jared Kushner me Sazanin është tashmë pothuajse një histori lokale. Ndodhi katër vjet më parë kur çifti po kalonte pushimet me fëmijët e tyre në Greqi. Në Tiranë, ku qeveria dhe biznesmenët ëndërrojnë të ndërtojnë hotele luksoze dhe numri i turistëve është trefishuar në një dekadë, vizita u pa si një mundësi. Auron Tare, një ish-arkeolog, i cili sapo kishte marrë detyrën si drejtor i përgjithshëm i Shërbimit Kombëtar Bregdetar të Shqipërisë, organizoi një vizitë të përshtatur për nevojat e Trump dhe Kushner dhe disa investitorëve të tjerë potencialë, përfshirë Nasser Al-Khelaifin, kreu i Paris Saint-Germain dhe një biznesmen nga Emiratet e Bashkuara Arabe. U sigurua një helikopter dhe një jaht luksoz. Tare njeh vendet më të mira në zonë. Ai i tregon grupit vilën spektakolare të ndërtuar nga George Tenet, djali i emigrantëve shqiptarë dhe ish-drejtor i CIA-s nën Bill Clintonin dhe George W. Bush. Ai organizon një drekë në restorantin më të mirë me ushqime deti në zonë, të organizuar nga ish-shoku i tij i skuadrës në basketboll, vetë kryeministri Edi Rama. Në pushtet, që nga viti 2013, Rama duket si një njeri i ngrohtë, mesdhetar informal, dhe ai e njeh personalisht Donald Trumpin, të cilin e ka takuar në samite ndërkombëtare. Operacioni konsiderohet i suksesshëm nga të gjitha anët. Ivanka Trump dhe Jared Kushner kanë filluar të flasin hapur për atë që mund ta bëjnë me ishullin që Shqipëria është gati të heqë dorë. Ata po sjellin arkitektë dhe avokatë. Vitin pasardhës, Kushner kthehet në vend. Së bashku me partnerët e tij, ai deklaron gatishmërinë e tij për të investuar pak më shumë se një miliard dollarë, jo vetëm në Sazan, por edhe në gjirin e tij, në një rrip të madh toke në veri të Vlorës, që aktualisht mbetet i pazhvilluar. Dhjetorin e kaluar, një muaj pasi Donald Trump u zgjodh president, Kushner nënshkroi një marrëveshje paraprake për qira 99 vjeçare. Entuziazmi i shpejtë i Ivankës për Sazanin ka gjithë shkëlqimin e një historie pushimesh ekzotike, por mbi të gjitha është çështje parash të mëdha. Jared Kushner nuk është thjesht një investitor naiv. Grupi i tij me bazë në Miami menaxhon asete me vlerë disa miliardë dollarë në të gjithë botën, kryesisht në Lindjen e Mesme, ku investitorët sauditë janë partnerë dhe aksionerët e tij kryesorë. Bizneset në Serbi dhe reagimet. Kushner nuk e zbuloi Ballkanin nga udhëtimi në Sazan. Një nga udhëzuesit e tij kryesorë në rajon është Richard Grenell, një ish-ambasador i SHBA-së në Gjermani, të cilin Trump e emëroi si të dërguar të posaçëm në Serbi dhe Kosovë gjatë mandatit të tij të parë. Grenell është gjithashtu njeriu që negocioi, në emër të Kushner, një marrëveshje të dytë të madhe në rajon, blerjen e një blloku të tërë ndërtesash në qendër të Beogradit. Vendi, sot, duket si një grumbull rrënojash. Ishte selia e vjetër e ushtrisë serbe, e cila u bombardua në vitin 1999 nga forcat ajrore të NATO-s në luftën e Kosovës dhe që atëherë është braktisur pas rënies së Slobodan Milosheviqit. Për ata nostalgjikë për Jugosllavinë është një simbol i shenjtë, ndërsa për brezin e ri i cili ëndërron pranimin e vendit në BE, është një relike e mallkuar. Kulla Trump e ardhshme, siç do të quhet, është planifikuar të strehojë një hotel luksoz, një qendër të madhe tregtare dhe rezidenca luksoze. Për shumë, ajo tashmë është bërë një simbol i biznesit ekstrem dhe praktikave të errëta qeveritare. Për t'ia dhënë truallin Kushnerit, u miratua një ligj i posaçëm, statusi i ndërtesës si monument në Regjistrin Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore duhej të hiqej. Një punonjës i Ministrisë së Kulturës preferoi të jepte dorëheqjen sesa të nënshkruante planin. Avokatja Katerina Kostiç deklaron me indinjatë, Nëse na pëlqen apo jo stili i ndërtesave siç ishte para bombardimeve është një çështje, por plani për kullën Trump është një mohim i historisë sonë. Do t'ia vlente të zhvillohej një dialog kuptimplotë rreth planifikimit urban të qytetit tonë. Në zyrën e tij pranë presidencës dhe parlamentit serb, Radovan Kupres, themelues i organizatës CRTA, që lufton për transparencë në politikë është gjithashtu i zemëruar, por për arsye të ndryshme. Problemi nuk është në të vërtetë familja Trump, thotë ai. Problemi është klasa jonë politike, ne jemi një nga vendet më të korruptuara në botë dhe gjithçka u bë në tavolinë. Ai është veçanërisht i shqetësuar për partneritetin e Kushnerit, një investitor emiratian i cili mori përsipër rindërtimin e brigjeve të Savës, një degë e Danubit që kalon nëpër Beograd, 12 vjet më parë.